herë, Opinga rahudheon, si kur kërkoj leje prej ti. Pastaj, shamia palët i ndehu me qetësi dhe madhështi. Kështu, mes qiellit dhe tokës valja u lind, valja u shpall, këmba, sinjale i qon tokës dhe dora, qiellit i jep lajm. E valja rokullise tutje, mbi kohra hedhuj si hobe. Prilli përsi për jedh lule, dhjetori borën shkund atje. Valja shqiptare, shenja në erë, ylbere tirqesh te jetë hu, kush ju kërceu ju njëherë dhe këmbët robë si mben të kju? Kush ramidis vorbulësuaj dhe supërshit dhe supërflak? Ju bubulima me opinga që në përshekuj brodhët vargë.